Në këtë pjesë me ansamblin e këngëve dhe valëve Dardania nga Tropoja. Tropoja. Dhe sot kemi të ftuar fillimisht Skënder Haklaj, etno koreograf për më shumë se 50 vitesh, jo vetëm në Tropoj, por në Tiranë, kudo në Shqiptari dhe Mirita Çelaj, soliste këngëtare. Mirë se na erdhat. Mirë se gjetëm. Mirë se na erdhat. E keni mbushur studion e diell me valle, me motive, me kostume që duken kaq bukur sa nuk di. Un kam mbetur e magjepsur. Ajo që ne pam tani, si titullohet vallja? Ritet e pranverës. Ritet e pranverës. Pam vajzat që thoshin diçka gjatë kohës që vallëzonin. Çfarë thoshin? Këndojnë pranverës, mirë se erdhe pranverë. Mirë se erdhe behar, me lule me bar, me dhane me shtjera, me dhije me keca, me ujë ndër kroje, me mjalt ndër hoje. Si erdhi pranvera këtë herë në Tropoj? Me amëlzim. Me gëzim, jemi në korrik tashi, bum turistësh edhe... Edhe mjalt gështenje. Ti ke 50 e sa vite që je etnokoreograf, apo jo? Që nga viti 77 etnokoreograf, që nga 1998 kanë filluar të them 3-4 që puna. Po përse me ti duke shumë i ri mua, sa vjeç jeti? Po këtu duke mi ri në edhe në shpirt, fakt, po 72 i kom lanë. 72? O, dhe i qin. Skënder, për me steje, zërë si kur jemi në Tropoj. Jemi në datë 24 korik. Dhe do të bëjmë një udhtim në vitet 50, 60, 70 në traditat edhe në kulturën e Tropojës. Kryesisht tek gzimet familjare dhe tek dasmat. Për shembull, nëse një djalë në Tropoj në vitet 60, 70 donte të martohej, si funksiononte shkesia? Zakonisht pikate se të familja ndjek familjen, familja fisme ndjek familje fisme, se është në Tropoj të atë të qka merë, atë të asjen në trullë. Në të asjen të fminë, si që ka dajnë, bia. Dhe zidhe familja, pas të aty zendej në njën nga biat e fisi që dënë të me kërku vajzën, zendej për të informuar, për të informuar se si është e vajzë, është e sjelshme, dhe si ka babën, si ka këshu... Po kush e jep të këtë informacion? Bia, si të marturat të bia sërë. Ki... Pasi mërë të këtë dëna, pytje dhe sa e ama nga ashtë, ku i ka dajtë vajza. Po pëse dojnë që ka shumë? Pra syse edhe e bukra e tjitha, se e ama a ka gjinë, e o shqenë me qumsht, zminë. Ne vinë në usë e shteshve, ti u shqenë me fese qumsht. Pra ishe më tepër, jo për qështë e preferenze, po për qështë e pa. Po do me thimë, të gjitha martesat ishim në shkuesi? Me shkesi, në vitet 50-60. Po shkuesi shkonte i besuri kësaj familje. Po? Po dhe garantoj për familjen që dërgonte.
Dhe të regonë të familje, ka që më shkuj, ka që... Pa, pa, pa. Dhe të akonë të zotin e shpisë, si funksionon dhe më shkonte dhe... Thiste për musafir. Pa? Aty për në tropoj është gjabë bukur fartë. Pa traditë e është zakonë që tropoja. Pa? Shë popullë në mërgullushim. Do me thonë pat një of pat ditë, po i thirët i në borë, thotë hajde bujrëm. E se di kush e fare. O, dhe kjo... Po, është kjo mikë pritja. Ti do të respektosh, që si e i armatosën, ja dërzo pushken, për e dërzo pushken jenë beset ti dhe së ndodhë gjanë, pa o dje kështë fjatë jemi gjithë shka komranë. O, si, si, si. Dhe pas ta kjo, hapë të lafin. Mos më tuj që ishte qënë që i pjekur se... Po, të këmarë thështë për një, për të këmarë thështë për një lajmë të mirë. Po. Ha dhe mirë se i rrë, dhe të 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 folënë, po jemi i dërgur ka e djallin kështu, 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 dhe qikën tane, bani tane, e dërnë me e fejo për djallin. Do me thënë ata nuk e shikoni njëri tjetërin? Absolutisht. Kur e shikonin? Kur hynë dhe dhënër, prerët par me hekat e duvak. Ditën e dasmës. Ditën e dasmës. Do me thënë sepse garantoni. Në rasti veçantë, më shënë dote. Kjo motra ime, në që t'yli për djallin tim një nusë atë të kusë martuar, mërte gjitha informacionët, e bënd të pak hili i matë vajzën. Thështë, adje shkojmë pak të kroni, pak të qesme. A, si, si! Me marruj. Jali kështë shku për mësë të po? Ku është gosa? Po mbushuj. Po mbushuj, gosa? Quni është si, për duke e pa. Quni është si për jo, se të vrasin, të visin atër, po nga dritarja. Nga dritarja. Me lehen e nënës djalit. Ja me prejnë beskja. Me lehet në nësë qikës, në vajzës. Po, po, po. Dhe ty shku kjo, ty lujt me vajzën, ty folë, që ta shojnë e të tërët luaj e me shatë... Zë mos të dimon të mi mbajtë katruven. Dhe vajzën si kishë pa akoma dhe andrin. Po prapë e bënd të hilen kjo. Shkot e nëndrë e pi kafe dhe kjo, edhe vajzën se tha, din filan dhe në se da dalë e këshu. A, qa boj, qa boj. Kjo është zërësi populore. Po, sigurisht. Tani u martuan dita e dasmës. Qëfar rituali i bëjë dhëndri ditën e dasmës? Tërsi, dhëndri ditën e dasmës se nuk shkon të për me manusën, nuk shkon të me dasmurë, me krushqit. Ah, okej, se ne kemi ndryshë sot. Edhe kështë regull të jashtë zakonë që për të shku me manusën, edhe për të qëllë rrezit, se për shkele regullat, edhe së të jepë në nusën atë ditë. Qa thua? Ka ndua dhe vrasje. Êshtë shumë për... Ose për pa dy dasma, do shëndru në nusët, duhet më morve është dy përgjësit e dasmorve, që t'i shmangin nusët, t'i shmangin nusët, dhe t'i kthejn me shpin nga dasmon. Po pëse? Që asë njëra nusët më stashojnë para tjetërin. Se jam mërë shëndetin, jam mërë... Okej. Si, si, si. Po që ndonë me dhëndrejnë me që këtë ditë e? Dhëndrejnë, pasë me shkuë, duvakin e nusët, A, dhoma eksplozive kërinë të qifti. Dhe aty për herë parë shifte ftyre vajzës dhe djalit, dhe nusës dhe djalit, dhe mësën, aty të akonin për herë të parë. Për herë të parë. Dhe më dhe shgënjim të kishte, edhe po të kishte... Dhe në qështë kështë bërë me hile, kështë bërë me përë. A, me hile, këto. Po dhe sa shkën të dhëndrë, e të qaj gjendë të dhëndrë në rrugës? Bërën shaka. Me shplaka, me shqelën të gjahë, me ra, për të thonë si ta që ty të merë në unësa e na ike për shësnis, të kje moshës. Rifni në dhëndë, në kje ma bërëci. Po, të kje ra. Me krushta shpinsme. Po pëse rifni në dhëndë, në? E ike nga shëqria, se kse se ma... A, ti kje me dhëndë. Se bërë në unësa, për si ike, o bërë... Mirita, është nikot që ndovë në dasmët e viteve 70-10. Ti sa vite ke që je, e përfshirë në këngë? Rreth 20 vite. Edhe ke qënë gjithmonë të pjesa e tabanit popullor? Po, po. Vete me këngë merësh, apo ke dhe në profesion tjetër? Unë kam baru fakultetin shkencave të natyrës, degja biologi-kimi, dhe punoj në arsimin e mese. Je mësuse? Po, je mësuse. O, sa mi. Je martuar, je bërnën? Po, jam martuar, kam 4 fëmijë. I pas me jetë? Një vajzë. Bashortin e kje ga tropoja? Po, po. Me dashuria, po me shkesi e martuar bërë? E, jam martuar me dashuria. E, si kam ndryshuar bërë? Tropoja si kam ndryshuar. Po, me vjerën e pa vjerën jeton? Unë jetoj me vjerën. Me vjerën? Vjera është tradicionale apo moderne? Të dyja se bashko. Të dyja se bashko. Po, këtë përqena e më shumë që ti të respektash? Ajo është një zonë grua. Kam pas fatin që kam pas një të tilë, sepse familja burëtim është arsimuar, dhe ajo më kanë ndihmuar shumë, përveç sepse ka punuar dhe mësuse vetë edukatore, më kanë ndihmuar shumë me fëmijë,
edhe me të tjera. Domethënë bashkëshorti dhe Vjera nga Tropoja të lëm ty për shkakun me pak me një fond me këto të tjera. Jo, zakonisht Vjerat nuk dërhyjnë të veshja. Nuk dërhyjnë. Jo. Po çka vjen moderne shumë ajo. Skënder, tani të kthehemi përsëri tek ti. Kur bënte dasma? Si u caktonte dita e dasmës, sepse nuk u dinte moti atëherë. Ah, që mos bëje ditë si të bëshën obore. Po. Si u përcaktonte? Jo, gjë bukur. Ne me mali shkelzenit, po, me anën e mjegullës. Nëse ose mjegulla preksh shkamin dhe tokën, do prishet koha, pun ditësh, pun 2-3 ditësh. Ka pas njerëz që e kuptonin të në mënyrë absolute edhe për 24 orë. Dhe për një muaj pas sekond, edhe një muaj mbrapa. Dilte sakt? Dilte sakt. Ishte sakt. Domethënë, të gjitha dasmat që bëshën ato kohë binte se ka pa vetë. Po. Edhe ti vetë ke pa. Po. Edhe çose ke e bën dasmë ti haçë me rashi haçë ka gale, ka për trashi. Rashi, mos e bëni, nuk thon kot për zonë. Po. Po nda, edhe diçka do të jetë, po nda ditë nusës, se ta nda se kur më shku me vanosën në dasma. Nuk ndoshohej më. Jo, edhe po ndodhi vdekje në shtëpi, familje ku është ty, edhe dhënët nuk do bëhet dasme me kështu me tupana dhe me. Po, nusa do shkonte u marr, do merrin nusa. Sepse për ndryshe ishte keq, ishte nuk ban, nuk shkon. Nuk shkon. Nuk shkon marr pastaj apo. Ti je nxënëse dhe vazhdimsi e Fatimes Sakolit. Pa. E një këngëtare të madhe, jo vetëm të Tropojës, po edhe të gjithë tabanin shqiptar. Një tjetër pjesëtar e shtuar, Marlen Çelia, mirë se erdhe, je këngëtar dhe rapsod. Po, të dy. Nga Tropoja. Nga Tropoja. Lindërit në Tropoj. Po, po. Martun Tropoj. Aty. Gjysh Tropoj të bëhesh. Nuk e di. Sa vite ke që këndon? Unë kam duhet që në klasën e tretë, më thonë, drejtën, për tash i ka një 22-23 vite që jam ma intensiv, dhe bënë. Skënder, kur linte një djalë dhe një vajzë, bëhet fjalë gjithmonë në vitet 60-70. Çfarë ndodhte? Për djalin bëj dënami, thonëshin, me pushk, alarm. Shtijen pushk? Po, shtijen dhe pushk, dikush në familje. Pa. O, i zoti shpis, o, gjagjaj tje, pas dhe pyti nga, o, që është pushk, amore, o, djalë filani, djalë që në rrëmë. Se shtijen pushk, për qunin? Po, o, se për qunin. Po, pas të shkote gjithë fisi, o, djalë filani, dhe mere vesh. Nësa për vajzë heshtje. Heshtje për vajzë. Ta shu kanë qenë zakone. Ta shu ka qenë gëzim më shumë për... Më shumë për qunin? Ishte, po, për arsisti duhet rritej për pushk. A, sepse lidhe i për pjesën e për të mbrojt vondin edhe ishte më të për qështë patriotike. Po në 2022-shin, si për sunë, si për gozë, push ka vu. Po, ta shqipë. Ta shqipë dyshe. Sigurisht. Ta një, Skënder, në tregu, qëfar këshilla shqip të Vjera Nuses, kërë martan të? Jere, se pari, i uron të patë që ardhë me kam të hajrit. Ok. Pas mjaltit. Po, e me emelzim, duke sinjali i mjaltës si për harku të derës, edhe pas taj e këshillon te, në qovë se ti ambientosh për zakonet tona të saj familje, edhe me ndjek mua, si që duhet me atë hapa që duhet, dhe të me zëndan sa shvajzën. O, sa një gërë. Shumë emocionuse. Po, Tropojana është i mrekullive shpirtërore, e, më sarro. Dhe aja nusët që kishtë në plan të jetoj aty, e dhe zëtë e nane vetë dhe thoshtë të gjitha nanën e dytë. Po ku ka si të gjesh nanën të këvjera. Por, në prani? Në prani apo jo të dhëndret? Hajdi njerë. Ja, në prani të askujt vetëm tek për tek. Po pse? Për ashtu se nuk donë të që djallit tjepin nëj super gjiro, nëj... Do më dhënë nuk donë. Po s'ka kësë nusëja në dhëmë të shkonë të pasaj, e komunurit e mirë qëmunin. Se që ufëse nusëja shkonë të për... Për shtek asaj, për qefën e saj, ajo e qërton dhe djallin, që ose ishe në i kranë. A, i dit e kranë. E thërës dhe djallin, e qërton dhe. A, si. Si kujtës për nusën e këmë për marak, është e mirë. Do me thënë nusëja duhet ishte zhuar, edhe duhet t'i kishe gjërat me Vjerën. Duhet din të nusën me këtë lidhe. Po ti, ke respektu me një nga këtë tradita në martesën të ndë? Shiko, unë... Ishe detyruar se duke marru shkollën, se të mështë shkollën lartë, pasi marru shkollën lartë i martua, duke shme futë të tërenë fshatë. Ishte edhe orientimi partijës në atë kohë. Në opë se të orientoj partija të? Nërhënte, pasis nërhënte. Nërhënte? Nërhënte, s'ke qeme da. Gjo se ti nuk ishtë duke s'jelë regullat e reja të vendin pikë pytje. Ti, i theve regullat apo ishe bënda regullave? Ja, unë zbatoj regullat e partijës se më duke me jetu.
Se ti dukesh pak çapkën, Skënder. Ka qenë apo je akoma? Me partin? Jo, për gjithësitë është se kanë pasur ngjitje partia. Ja, s'kam problem me partitë fare. Unë i duaj individet. Individet e rrimit. Po, këtë keni si qef ju, ba. Po, atë e kemë patriotni. E keni, ja. Sot, se me falë. Nuk e thash me pahirën e kemë patriot. Tropajani, dhejtë të gjaku, të pushka, nuk të lëshën. Aqë besnik është? Aqë shumë besnik. Tropojani 2022-it, i cunave, i gocave, i moshës të tretë, si është? Po të vitë neve sa në tropoj, unë dhe tje që s'kime arras njëherë. Ajo që ka rujtë të fisnikërin në Tropojane, është bashkë me kulturën dhe fisnikërin. Ajo që ka rujtë fisnikërin në Tropojane, është me kulturën, po nuk e di se dhe i kushkon. Të jep dashni Tropoja, apo jo? Dashni Tropoja në qofë se. Në qofë se ti pëllëset jep dashni, jep shvjetën për ty, së të lëshon. Do vim. Dhe ta shovim se sa Tropojanë dhe do të ajabim shpirtin për mua, për ditën dhe për gjitha ta që do vim ta vizitën Tropojën këtë verë se ka perla. Baja lafin, baja lafin, për maja i përësi. Zbatoj regula Tropojanë dhe jesë si shqit shpitanë. Qa regula është për shumë? Për shemëll, mësë e cenë shumë këshu, ma te për se duhet me uparacit, me shqit, me bëm, me këshu. Rëjë thjeshtë dhe... Më kubizove! Tani do ndjekim një këngë, do të tëmë dhe dy kolegët dhe tu, një këngë nga ti, live, me qifte lisitit u lotë kënga? Moj Tropoj, vendi lavdis. Oj Tropoj, oj vendi lavdis! Oh,
Faleminderit shumë. Faleminderit. Skënder Doçlani, një kompozitor shumë i njohur, nuk do të lë pa iku pa të të pyetur, ti sa vite ke që kompozon muzikë? Unë kompozoj që në vitet 1976, muzikë popullore, mirëfillt, të përpunuar, këngë për fëmijë, muzikë vallësh koreografike, muzikë duete koreografike. Edhe këngë epike legjendare. Je dhe mjeshtër i madh. Je mjeshtër. Me cilët nga këngëtarët e Tropojës ke kënduar dhe ke bashkëpunuar? Bashkëpunim kam filluar me Fatime Sokolin, artistën e madhe, me cilën... Oh, një duat jo kite për Fatime Sokolin. Unë kam përgatitur asaj formacionin orkestral që ka qenë i përbën prej 16 personesh, veta. Sa bukur. Me instrument tradicional, fyll, qiftelish, arki, bilbyl, edhe dajre, gjitha gjanat. E, ke vazhduar më tej me emrat të tjerë? Me tjerë, pasaj me Fatmira Beçanin. O, Fatmira Beçani! Dhe... Zimnika! Zeveka! E shumë të tjerë. Do vazhdosh akoma të prodhosh muzikë? Sa të jem që të mlaj zotin me gjendesh të cërët mirë, unë do punoj me muzikën se jemi lidhur pazit të shumërisht. Me muzikën. Tani do ndjekim vallën e brezave nga djemt e vajzat e ansamblit Dardania. Oh, vallë shumë e bukur. Të vegjël deri tek çunat e ri dhe gocat e reja. Tashmë jemi në pjesën e fundit fare të kësaj pjese të folkut. Jemi me Shaban Zenelajn dhe Sherif Margjekajn. Mirë se erdhat. Mirë se ju gjetëm. Si keni qenë? Mirë. Tropojan një 24 karat? Patjetër që po. Lindë rrin Tropoj, martu në Tropoj dhe ti je martu në Tropoj? Ja akoma. Akoma? Je beqar? Po qa pretore, ka ndajt thinja? Ta shumë. Po pëse s'ka jetër fati? Ja, kështë e erdhe fati. Si, do më thotë qa, ke pretendime shumë t'ja qa? Jo, si tjetë. Ati që t'kemi fatë. Ati që t'kemi fatë. Në kojë që vazhdojmë me? Tani, Sherif, ju jeni këngëtar, lautar? Unë jam këngëtar, natyrisht mirë me... Mere me turizm, agroturizm. Po? Po këngën e kam shef dhe jam i apasionuar më saj dhe jam pjestari i grupit Dardania. Më shumë ke agroturizme apo të kënga ofitan? Për buk punoj me agroturizm, për shpirët jam të kënga. Shaban, e morën vesh që i akoma beqar. Edhe këngën e ke pasion shumë matë për shumë e shumë vitesh. Profesion tjetër përvesh këngës, ke? Unë jo marë 25 vjetë në spital me urgenca me oksigen. Aaa, qa kontributi! Kërse disa jetë njëzit që shpëtuar. Kërse pandemis dam shumë për popullin. Tani, skena është për juve të këndoni, do vindë në fund fare t'ju nga smojmë dhe pasaj do t'ja lëmë radhën qunave dhe gosave nga ansambli valeve Dardania. Dardania. Dardania.
Ditea, si ishte ajo fraza? Hajde një këtej. Ishte një fraza aty me dashnore në hije. Në hije. Sa të rrezikshëm pas këtij qenë juve. Se ju tropojanët duken e më. Pra, dëgjoj, të s'po e ngasën sa shem martu. Po ti e ke bërë këtë gjën me dashnore në hije në tropoj? Po kështu, janë improvisime, pa ka shumë se gjithë ata që shurin, se gënduin, nuk janë gjithasë i Ore, ke bo, po jo. Ore, se ke 50 sa vite. Ore, se ke 50 sa vite që... Po në gërgon me emocionin. Nuk teka. Me qa shije po ikni nga Tirana? Sherif? Me shije jashtë zakonisht mirë, por... Ja, shpresojmë që të fejmë prapë. O, do bish prapë. E ti, Shaban, me qa shije po ikni nga Tirana? Ju falenderojmë për prikën në Top Channel. Falenderit për emisionin. Edhe i detorin e grupin e juaj. Ja dhe knajsi, besoj se tropoja ka vlerat të mëdha. Absolutisht. Pashtesh, që do kjetë më shumë. Nësaje, 2017 që kemi me vete, dy Skëndera, Skënder Hakla dhe Skënder Dëshlani, të cilit vazhdojnë edhe sot, e të japin më shumë për tropojen, sepse tropoja është balkoni ose ambasadori e Shqipërisë. Skena tani është për grupin e valëve Dardania dhe një falënderim të madh do të bëjmë unë për më shpesh këtë trotuari për çuna tropojanë të cilët jetojnë në Londër, por edhe në Amerikë dhe për gosta tropojanë të cilët e ndjekin me zell e diell dhe sot kjo është një dhuratë jo vetëm për juve, por për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Thank you.
Facebook.